Pak orë nga data e zgjedhjeve, kandidatët e opozitës kanë nisur të shfrenojnë fantazinë dhe të hapin thesin e premtimeve elektorale, duke u bërë qesharakë dhe duke fyer inteligjencën e zgjedhësve. Protagonisti i radhës është Xhelal Mziu, i cili kryeson listën e kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike në Dibër. Gjatë një fjalimi elektoral, Mziu ka përmbysur platformën dhe premtimet elektorale të deritanishme të Lulzim Bashës, duke i tejkaluar ato në kufijtë e fantazisë. Mziu premton dyfishim të pagave në sektorin privat, të pagave në administrat, dyfishim të rrogave dhe pensioneve. Asnjë qeveri nuk mund të rrisë pagat në sektorin privat, aq më tepër ti dyfishoj, qeveria mund të rrisë pagën minimale, madje edhe në këtë rast, rritja është e kushtëzuar nga zhvillimi ekonomik, pasi në të kundërt, sektori privat shkon në falimentim për disa muaj, pra, qeveria nuk mund të diktoj në asnjë rrethan tavanin e pagave në sektorin privat, nga na tjetër, edhe premtimi Xhelal Mziut për të dyfishuar pagat e administratës është më e pakta një gënjeshtër në nethet elektorale. Në programin e Partisë Demokratike, parashikohet rritja e pagave për disa kategori, por në asnjë rast nuk flitet për dyfishim. Basha premton rritjen e pagave të mësuesve deri në 60% me 15% të pedagogve, për mjekët deri në 1.2 mijë euro dhe për infermierët 700 euro. Për pjesën tjetër të administratës, Basha ka premtuar reprezalje në emër të reformës. Xhelal Mziu dallet me dibranët kur premton dyfishim të pensioneve, pasi në programin e Partisë Demokratike parashikohet një rritje deri në 5% në vit.